What would be there? Yeah, pretty much so. Hey, yeah, baby, sir. Hey! Pack this too. Then they'll pack this too. It's a pretty Ne se shabona dia. Ajne mir. Ej, për shëndetje, vizitje. Si i këtu. Jo morë me vizitu Ademi Knej. Ademi Knej, adhe Sigi Knej tash. Ja, Sigi Knej. Sigi Knej, Ademi Knej. Të da këshur zhinja janë. Qa është edhe në GoPro? A e të në gjithua? Për ta që. Aaa, që si këta Amerikon, tipik që bojnë. Që kjo edhe me kamera, David, David, këtina që bojnë. A din që bojnë double stream kështu, double stream, double... Double live stream. Jo be për video, apo edhe live stream ako që bojnë. Po, live stream akon provu njerë me po, për shtrit me dirë kanë bësor. A, dhe këtë në shumë të në. Që tash përshkej ma nena, ta e tjetër. Që tash për second taku unë e Ademin? Ademi Knej. Gjinja në të nga shumë, më mënoj që era pëdo. Që se se ka mund të më thonë prizran special për Ademi. Seriozisht, për ti ka mua ka të. Ibe? Shara. Se kam kërka në këtu, ne? Ja, me taku e Ademi. Po, po, loj. Që veç se topi jo, qërë se topi ja, veç të e nevoj. Ise, kjo për del. A? Film del. Po po, ama po du me thonë që kjo tripotin e koha, kejtë sara una veç me telefon, kjo me dorë. Që ajo shë po du me thonë. Ku kemi shku sash? Na bi qa shi po shkem tash. Po? Do të me piti qa se... Po dhe, qa ti ullëm i, këtu është biblioteka. Ja, s'kom nevoj shka me reklamu, pëse me reklamu mërë mo? Mo, sa për t'pagujna? A për t'pagujna? A, më të nkejt. Au. Apo i mi pyt mi abo, ej, ju kena qitë në vlog sa po nga paguri. Kërtishet në nëzirin jashtë. Që se pas në arum ju kalzua dhe grumë tanë. Që, që gruja jam? Që adhe qika jam? Që adhe këtu sigin e kena? Hello, përshëndetje. Ta shi në nabi qashi. Prap gjinja jënë të më kyrë, kanë me mre sot pasharat. Kanë me në re sot, bro. Që? Për këtë me telefona me vloga da. Vlogat në aksion. Vlogat në aksion, zbër milion. Qa me shë këtu në aksion, bo. Ju që shiri, ajri mirë. Qa vo si gali. Jesh ka të shumë. Unë, në madaj unë këtu. E që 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 që. Që më nëjë njësë që kom lupi me një skejtë. Që re fitë. Kërë ja ta fitë të kërë telefon. E moti s'kom bo vlog, adina dhe shumë që di për ndo këtë marët. Bëjsh a vlog para njerës, vadina dhe s'manike. E ta shmo s'po muj, adin për mjen mora. Ja, ku kesh farizaj kisha shumë lirë mora, për jera këtë. Ja, zdi, zdi, mu që me thonë, marët nuk më vike një që mora. E nëzirësha telefonin, adin di qish ma i ri, thëshin, aj se i ri o kjo, adin, bedal. Ama e di që ka është ma i ri për bëjsh e vlog, më kanë në bo tjetër, joftu. A, për normal, po më hup kepi këtu shet. Po, që si e shumë këtu, vede, vesi... Po da mos me këshur majtë azjata si ta shune, veç të ti edhe në kamerë jam të shet. Qashtu, dhe më dojnë jetë e shumë, jetë qashtu, që të vetë, ale... Po, dhe me këmë largu kepi, më bërë shizofren, bo. A këtu një fontane kina. Fontana. A ty e love Prizren. Po bro, veç Prizreni mu diqysh bajat të mdo këtë e ekstrem bajat. Zdi, diqysh shka mos në dreqin për mu do këtë vene interesant, ama zdi. Po ka uqia me. Po de, se gjithë rrugve jam si kloshara, din. Rrugve të ujetës edhe ku gjithë mdo këtë interesant, këto. A din ku mdo këtë interesant? Në për gaming kafe mdo këtë interesant, ba sharat. Vjenë si qashtu. Për gaming coffee këtu qatë shumë nuk shkoj adin, ama gaming coffee e forte e ki këtu në Prizren. Jo. Gaming coffee e forte e në kështu. Me Warzone, me Apex, me Valorant. Qëtua? Pa atash, anej nësë kishka me po, anej është njëtë si Adventure Key, anej në Ferizaj. Ama këtu tash ajtë bëjnë marash, se kjo është inspiru me pak për Shadrëvanit anej. Dhe me kësha jo abit qarëshi, e qarëshi në ajtëm Shadrëvanit, adin, si nof kësht. Qashtje, gjitha kjo kështë sashereja. Pa, qështu, ama kjo private që ajo është e lashkështu.
gjeje si monument historik. E kjo është vetë Shkopja. A më don? Si. Shumë e kam. Seriozisht. A po shkojmë banjon jo? Ja unë e di. Jo, çfarë për kuptim? Po, ne atë po shkojmë banjo. Po bëj vlogun banjo, ja gore, po bëj se I need to take the bathroom. Që këtu kena kavoj mropa, kavoj. Kavoj bibab. Candy, candy shop. Oh, po fort pe qitka. Prit dal. Hello motherfuckers. Që ta shte e shoh vetën në vlog sigit. Yo, what's up? Hey, boba di sus. Oh, shit, ma ka e më të shkun. Për prit edhe nalë ka banja, kështë? A përshë që kjo me dverë? Është për mu. Ecë natë, ecë natë. Tuki banjo ke qajë qika, u të jabo. E, a përshë që banjo që kjo është për mu? Po më këshurë. Është shit, jem s'ku që keqë. A ti të dash me ta bo ty, a ma sy të më shkun të ajo, a do kja boj, a përshit që të banë, që kjo është për mu. Të me shtim banë. Siki! Siki! O, si jam bëdall, bre. O, nuk jam bëdall, bre. Ti shpo do këta, bro? Bateria është kam dhe. Telefona? Veç pak, e që ku o kaloj, a këshyra për mund është me po. Që, që ne i në fund. Veç pak, që. A vesh e nalë. Që ajo është kaloj për zhejnë. Jam këshyna, zdi aju këm kalëzë juve, po këm pas plan me bo një farë vloga dhe në kalot për zrenit. Kalëzëm një poshë në komenta, këshyt poshë shëf me bo një vloga në jena, me shumë. Po edhe nuk jena bëdo të. Zdi në shave që e konë vetë, anë i për që atëm s'ke bujtë me bo vloga. E këtu me një rane, apë shumë? Direkt. Direkt. Bo një vloga, ma që e më të ka shkiri, jo. Aha. Ja, feel free, aden. E për të ashti, a je na ujqë vjetër këti zanotit a jo, bur? Ska, bro. Je na ujqë të vjetër, ska. Qa Logan Pauli, Jake Pauli? Aji. Ej, kur kem bo vloga, no, ej. Ta shgaran copyright që kena me ongër piqës aji muzikës, edhe jem të e por një famën shumë të furë, bro. Jo një, po një, dy, a tri pisho, nejse. Këshirë kënej për thumbnail? Vane, që shpa do këtë? A, vende, shumë mirë malojmë. Të i qëtash, shumë mirë. Kanë me menu në gjinja, kishëm për reklamojmë. Ka mundësi? Ka mundësi? Jo, ajë gore e nga të bërë. Ama, ja, jam shetë mi ata me blërë. E. Në sekundë, s'ka kejtë blërë. Ta është i debje nga të e pritë kofër këto. Okej, sore, më vjenë keqë, kemë shatërëvanë. Ullo me një kofë për muzika e lartë, zdo shto me ongri copyright, kështu që... Kështu që... Ja, ja, ko, ko. Kështu që aty s'kena mujtë me inqizu mos me ongrë copyright. Edhe we are back për Izreni, është unë dreqë këtu shatërvani për momentin. Po, intra në ashtë të bërë. Ha? Intra, në intra në ashtë të bërë. Par intra mërë. Ta është i për momentin jena... Kaloja. Kaloja? Ashtë kaloja. Par kaloja shatërvani, kaloja që në i nëllë të. Vista, kjo është ura, po. Ura e dashnisë. Po, ura kurva lëket. Jo, me. Ura dashnisë. Adin që është tripi kësa jurës dashnisë? Para luftës, adin që ka pasu amen? Jo. E ka pasu ura në letit që i bjen ura dreqet. Jo. Asë dhe me këma herat para një 300-400 vjetë. Kejt që a kanë kalu kënej u konë ure gurët. Edhe kejtve i rëshit ke koma bishë në ujë, adin. Edhe ka po zamën rruga dreqit, ura dreqit, adin.
edhe tona për me konë ma turist friendly, adin për turista e për kësi sana e kanë ndryshu, e kanë bo ura dashnis, edhe ta shki dryna këtu, që këtu mropa keni me ble dryna, adin, edhe me qi dryn këtu, kështu që... Adin, ka o zëtë e da e qi drynin ajo? Po me një shoktamin këtu. Përra? Jo, ma kej pëdokna! A adin, ma ziki pëdokna, ako gashin pëdokna? E që kjo përpara është uragurit. Uragurit? Po. A përshë se mira pas na pas, një përdita pak kalojnë në uren e gurit o vjetë? A shumë, shumë, që nalë të kalojnë, zdia po vrejet. Që kalojnë ku e kjena që tu është uragurit. Prizreni si prizren, mo? O, që që e përpara në infushat e koka. Në anë e djatë. Përpara? Përpara në anë e djatë. Të dyja të hurë. Nejse. Nejse. A, po im gjami i pifonim në pas rëqat. Që tu. Që tu u konë kinemaja vjetër. Ta shë shlumbardhe. Qa kjo? Kinemaja u konë këtu maherët, në konë Jugoslavis. Tash është që shme thonë, lumbardhe kanë lënë, emrin është kanare, mojnë nejfar. Jo, që shme thonë, be, për shemull do ku festi këtu në ere ka bazën, tona bojnë do farë si koncerte e kësisane, kësisane dhe thëtë. Zdi që shme thonë, burë, si teatër jos për bjenë. Që kjo ure gurit, hajde poshta, përshkem poshta. Veç pak, që? A për shele hunën veç? I vjen era këtu, se këtu ata pa buks të rrinë. Po, po, gore kom, që tu pa buks të rrinë. Që? Të që kjo bira këtu nolen ose aty. Shpesher kur të vinin Prizren, në qëtë vend, këtu keni me gjithë naj qebe. Gjithë? Po, jo gjithë, po shpesher gjeni naj qebe naj sen. Hello vlogi! Veç pak. Kupe që stol veç një sekund. Qërë i të kjo është? Ty që pëj pushoj pak dur. Ma dini. A një sigi kalzom drejt, qish për do këtë Prizreni? Për Prizreni një valoje. Se që shte kon njërë me të një qëtu një atë 5 dit, e me të kënaqë. Për që sigi? Zdi pëse mërë me bëkë si gjestë. Deshta më do këtë fani, prej tri normal pak. A pëllezim një sigi? Ja, adin që është tripi? Tripi, adin që shunit ato është? Adin si në përdorësëm kërshkoj, na, dheze një, na, mërë, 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 njës, dheze, mërë, mërë, a për dhezi një, hajde. Lokit jam se ro bugjeti. Ja. S'po pagun trova, a ne se trova jam, ademi knej, trovoja sigit? Sigit. Veç sigja? Sigit. Sigit, po qajo veç sigja? Interesant. A, si ti falova? Jo, më do këtë kom. A, e diqem ki. A, të kom, as kom, nuk përdi. Në ki? Në trova? Da, në trova. Nuk se përdori trova? Në ki, e nuk përdi. Unë veqë boj stream, kërkujna si kom bo. Ma ki? Drama, si ki? Ma ka ek followin. Jo, s'ta kom ek. Nëse ta kom bo njerë, ta kom bo, me ta ek, s'ta kom ek. Jo, ba. Drama, ademi knej vs. Sigi tash. Let's go. Let's go, opa, kështu rëzuk. Tjetë është ka mujna interesant me bo. Apo im këtu, hajde që. A me mshelli unën ajo? Mshelli unën. Si ti e kompunin me ajo, bu për mshelli. Që? Shajze! A tash që ki këtë? A, e ka nek një bicikl të modhe ke pas këtu, e ka nek biciklën. Ua, është nësa, atje në anësa po. Që e Prizreni. Hajde si këni të amnel. Priqë atje. Gjinja menojnë që kena lu pasha familjen. A din si këtu marët vishë unë bëjshë parkur. Parkur. Që për shemull pikë ty unë shetë e qiqa komën që aty hytë shënallë. Parkur, jo, a ne poshtu kon një vend që këthesha. Ta spedia janë të e një mirë këta se frym po ka shumë. Hajde, arit që.
Hajde. A don me po edhe në event, a don një park me po ale. 5 minuta piktushit të lartë. 5 minutët e adejme t'i qenë vejtë në doke. Jo! Se fish. Qa u vënova sota? A, po, je vënua. Më ka thonë 10 minuta max. Dorë mas 6 minuta. 6 minuta gjej pishpiso, bro. Ama për këtu, atash 15 minuta vjen deri këtu. Ja, si ka mo. Se po më doke që ma shumë ja kam. Piktush, ja, që kaq që... A, je pushim shvejt për atë që. A. Një meter e 91 jo më burë. Një e 91? Po dhe një e 91 jo. Qërë në distancën, i vogli a i madhe. Dy matë gotë së unë, është Loti. Loti 2 metra njëri. Loti babë 2 metra je. Basketbolista dhe mdo këtë Alaudini është a i gotë. Me to live kursi më takua, ma mdo këtë edhaj është i gotë. Se ndivon la. Qashtu agoni, agoni, as diku shumë pat kalëzën. Agon Goshi, Mitrovic. Kona se si qesh. Bë, që kjo është pjesë e Shadrëvanit, alo. E nalt është dhe me këmaroshi, si parko. Super. A e din atë parë tripin e maroshit edhe une. Që të isha një park, park dishka. Një park për çka? Po, live stream njera e pa ta kalzu kejt rosin që shëka mu për vizhgjirin dhe me ka ty në qatë. A, jo, jo, si jam kohën kësi sene unë. Se kom po. Zdik si sene unë. Si sene unë. Ja, ja, ja. Po jo, në live u konë. Po dhe në live. Mejse, dhe me kësha ty. Kam ndojt direkt i live. Ajë që ta shon Ademi. Mos me no që për qojnë, e kon park për qojnë një me. Park një me është. E, kështu që së më veroj, kalzom një api pëlqenjë si loj video. Shkene njës edhe Ademi që shpon të më kanë kohë, edhe Ademi i bon me këtë telefonin. Me telefonet dhe? Telefon. Po, më pi dora, e. A përbojme njës e një pjesë videos në TikTok, a më të se bja përsa më TikTok, s'përsa në? Po stoj, pëse jo? E këshë mi bojë, si ti përbojnë më shumë like, komente, YouTube video. Dhe kam bojë trending qëta. Qysh me bërë ta? Që e mollë të ditë jemi të njëtë në kohë, edhe janë ismi me fojtë. Edhe cili përbën lojka mas shumë të. Aha. A ma video të ditë, një video ti një une? Edhe ti edhe une bojmë i video. Aha, edhe me qitë? Po. Për TikTok? Po, TikTok. Ani që, ta mamë sa qëkojmë nalte edhe nalte bëjmë. Oke, bojmë së. Që e djemë, TikTok ja demi kënej edhe... Sijegi. Sijegi. E gjithë ka ki sijegi tje? Gjithë. Qyre, Instagramin... A ma veç pak, a i ke ble, a ke pas fat veç ashtu mi gjithem dhe? Jo, që është e kam. Si kam ble, veç pa ble, ne. Real, bro, gjithë real. Qudi që s'ti ka zonë e kush, se veç 4 shkojnë, a gjithë 4 shkojnë ato e në zonë me. Si ninja, sa e pat pagua të erë të vitirin, 100.000, asdi sa e ka pagua? Jo. O, dikush ja pas ka, ja ka në zonë emin, asdi shka në Twitter. Adha i tonë e ka ble, në Twitter, në Instagram, s'pe di. Se dhe ninja që ashtu i ka, gjithka i ka ninja. Shire. Të më thonë, YouTube-ën e kam bo si i gje. Njëjtë si trove. Instagram-ën të real si i gje. Edhe Snap-ën e bata si i gje zbojke edhe më kështu i kam bo. Të më thonë, the real si i gje ose si i gje kam gjitha dhe. Nëse nuk e kam the real si i gje, kam si i gje. E unë gjithka e kam ademi knej. O, apë mëmë. Recording reached, bira. Ta shprap jena këthy se këtë telefon s'me nxizon shumë. Ka 5 minuta e jem t'i nxizu, për shka ke jem t'i nxizu? Ndy kë. Një të shku, a që kjo është ajo? Dhe që jas, që kjesë është. Që? Në ndoshtë të që është. Ponca tekstit e din kjo shka, o? E, Adem, ka vëzhëm. Këtu satanistat e din qa, o? Edhe këtu mrapa, ma e veç pak telefonin? Që edhe këtu mrapa, për shirë? Shë e kom qënu me se kom arru. Se di jenë e s'për shosean. Dishka pa ta shënu, pës për dishka. Se bjerë e mdojnë, qepet, dishka kom shënu, më mdo këtë kom shënu me Shinigami. Që i bjen God of Death, as dishka kom ropa. Veti pa ta shënu. Gjepën, gjepën. Jo, Kanji, është është dhe... Po i të mqute. Me të përdhënu. Me të përdhënu, ta sheshe. Jo, më stanin, është park, bro. Zdi që shme thonë, është park, marash, që ashtu dishka është, si park në periferi. Po, dishka atje s'ko. Atje... Ka fejnë. O, fejnë na kia, mo mramje t'i shkon ma shumë kishpas. S'ka? Mramje t'i shkon. Ha, mramje.
Po prezenin që të ki nomi në Levisja? Një isha ditëm foldeshe. Smarë me thonë, a vëdeja ma foldeshe. Ku ka pas famla më të mira, në Ferizajnë prezen? Shojtën ata mu do pu. Sëmra rralla shumë, a vëdej me nejtë këto. A ma prezreni ishen lusha. E mu më do këtë që në Ferizaj ka vashu? Jo, nga, dhe Ferizaj pasha me... Jo, e qa përde. Vëzë disha i shkon tripin Ferizaj par ditë që më konë që s'kon bo vlog. Se cila famën me majzë bord adhe pantolona gjinësa, adhe në trosha. Jo trosha për gjona. Këtë janë konë që ashtu të mjetë vështë. Njerës janë të nakëshu pashërëm ka me në arre dikush sot. Jo, s'pa, në glove, s'pa. E kam bo një gabim se s'kam bo e që shto në të kësha pon sa dejmin Ferizaj e kishë më kur. A e bo një deal. Na e dit, mu takua me shku në Ferizajtë. E pëse s'pëllojnë anë Prishtin? Me thirë Agonin, me thirë Lotin? Po, më rëpse, o. Qa e i shkon edhe ma tri? Ma shumë veta ma mirë. Po të adhun e full energji? Pet veta vlogin, se po t'jon ma shumë veta... Po t'jen, Prizajnë janë konë platë për t'puthën i t'me në qizu. Qa, su ma. Po, pa shërëp, zdi një farë qike me një djallë janë ka. Së super puta dhe ti. Jo, deshta me shku mja bo. Pa, juve, komo ngër copyright. Që ta shë edhe këtu strike si ta ha, dijeni që I'm done. Ja, e desh po duhe me arri pomen atë me bo. X mal. Zda me bo bip së pëdi. A? A mja bo bip së pëdi. Poja bip. Ajë se ma mirë se shë e ka ndodh Henry të adin me qatë firm brut është katastrofale. E kam po qatë video. Dyqysha video që ja ka përdor, po veç fotot edhe përshkak fotove, strike, bro. Ja ka në mund kjeta të mund në atë. Po, a e ka këthy tash kanalin zdi. Ja, trem. Bring Henner Chori back, ju lutna. A, shte. O, mu pidora, bro. Veç pa, kalon që tonë se mu pidora. Adimi edhe sigi në prezent. Jo, adin edhe që është tripi, brut. Tripi koka, asë një famën s'koka këtu. Herët. E qanina është ky gofisha a thojke, oj mami, mami, no, që ka ju të lodra, që aty jo, të që i vani? Me mecin e me këto që janë konë. A du shpe ju? Jo. E s'pi bolja? A për du të shë? Jo, kam i pa tjenë sëjti, pa shase. Jo, a ma marrë zikshme se këto nuk janë, a di që? Ja, ja, një jo, jesite. Jo, për nuk janë sigur të këto, bro, për që atar. Në Kosov nuk i kitë sigur të që 20 vjetë është këto. Që shpon bojnë flokët, what? Imo boj, bro. Imo. Gafi, kur ka për t'i këtune. Mami! Oj, qove. Oj, nale, bro. Që këtu është Maroshi, këtu ki fam në gjitha, ma punë është ditën jo, natër. No, që veç pak, e që këj veni mro pa peshe. Që tu, mro mje i ki full, pi këtu shi deri poshtë të zhvallion. Shaj të full. Ja... Na prisreni e na vend romantiko, bro. Ja, po, dhe shka... Dhe që shkëshu na mësteqet, abi që gizel që vapa, abi. Qek jo, bro, po, po. Hajde poli... Se qika veç e poni kështë qire. Ala po kështë. Nesun pa ta bo njerë një video e ko morë kompiterin brut, kom dal jash në borë me lullojnë. A më në borë që dashë, si po që a ma tripi shkon me marë me po prapa shtu di shko. A vjen e bojmë tash. Ta nxiri kompiterin jash. Që këtu është Maroshi. Tash t'i nalëmi. Maroshi. Po, që kjo kejt deri poshtë Maroshi, po është puna që ala nuk është sezona dhe nuk i kanë përgatit sanët, se për shamull këtu ki shesin sana, qa për di promfita, monfita, sëna vane, ta shpak po pushem këtu edhe po është drupin poshtë. Adem, oj. Mund me bo që të pak si sekund, se së më bateri, u bo më da. Që në të po më Ademin, së derë dhe në prizren këtu, special për Ademin, se së kam pas në jashtë tjetër, pa i gole. Edhe tash ta shëfë edhe Ademin edhe të e që pak që më kallë që edhe për Prizreni se hera e parës që jam tonë Prizren? Shtu që ja përna sejtë Dikysh Prizreni që ku e kish? Jo, për që kumbanova, ku e që Prizreni ku?
E cu manove. Martu, Gjori Gjis. E pi cu manove në felisaj? Valaj, kam banue. Me kalon, me dishka njërë Gjis. Dhe me felisaj në mafër e kia? Po felisaj në mafër. Qysh me felisaj? Am këshire, kër e këfyra, tash bëjmë Prizren. Me shumë ku manove, ma që t'ket 2 ore, 40 minut. Zina janë një ure, që ashtë kanë të banue, ose... Qa të bëjë dojë, anë e knej, jo kalon në kufi. Në interesant. Po janë 3 ore gjithë si gja të vozit kërë. Edhe kur shkon shpi direkt live, Free Fire. Kurec. Pse, s'ke me bësë të live-a? Jo, jo më të përshukë. Qysh? Nga 15 ditë, 5 minutë. 15 ditë? Shpi qa ju përshëndesë në Adem në kësë, së në baterija dhe të pi vlogin qëtë. O, sa qa në fërë. Halon një mirë të shime. Bye bye. E të unë a jeni alok në je? Qa mo t'i ka ljuti? Qysh jeni, a jeni mirë? A vë i rrjet? Që kjo ke pak si behind the scenes dhe të qysh është një vlog, që kjo dhe me ke ka bë vlogin, një tash e keni po behind the scenes. Edhe tash a pëdok nga si jemi nemi. Hi, my name is, Qikë qikë slim shady, slik at him, look at him, walking around like... Si jem bëdoll, ej, si jem bëdoll, gjinja po më shuin si me kon bëdoll. Ja, ja, si jem, s'na një. Se dina të shien e social media. Social media influencers! Ama daj se ketë kena me dek një dit. Po, dhe ma mirë kena që sa një rrisa. Po, mirë e ki. Po, ketë kena me dek një dit, se me të ardhë marë, adin? Po, kena me dek, o, bro. Po, rame në dy qysh këtu, kena mu shtri kështu, bro. Në tokë. Jo, atëre, ma... E shtina në depresion, ku! Ja. Ma mirë mësë me jini. Depresion, veç qëto edhe... Kena me dek! Ta është të pja që të puni me qëta më njëqe! Po të isha me bo! Mosë në qëtë tre orë rruka me bojnë. Ah, sorry, ja, mësëm keq kupto, po thjesht ka nërë depresiv jom që ashtu. Sponë më konë depresiv njëq. Konë e si njës, depresion njëq. Jo, unë e i depresoft nuk jom, po adin e dit që thjesht një dit ka me deko, bro. Po dhe edhe s'ki shkabon, kena me dek, shtu që pse me t'ardë more, pse mës mi bo sanet që t'vjen mi bo? Qa është ta mo në ere, po është puna që i menojmë shka menoj njështë, punime, edhe se bojmë nga cimë. Po dhe ma mirë një world tonë. Mas mirë t'jo është më konë me një si bo tonën edhe me bo e qka t'ki shëfti, mës me t'ardë more se sot aj person qef kesh me ty janë njësë nuk njërë. Normal. A kupton, që mas mirë t'jo është me bo qka t'ki shëf se nëse një person t'kesh, qëtërin ashtë ta donë, ose t'kesh për pozitiv, jo për bodalaki qaj të bo. Normal. T'kesh se t'donë, për shamull, me thonë, me një farë kuptimi. Qa, shto, e t'i vjen mirë, abe dhe, po, për shamull, që, nameri... Për shamull, me aton që t'kesh, okay. Po, me që aton që t'kesh me ty, po du me thonë kështu për t'mirë, aden, për shamull, ajt që t'donë, dy qysh doj edhe ti, a maj që t'u renë, bro? Doj edhe aton, për në madhe. Se kryesori aty që isha din... Për me mri, pa haters nuk mri kërpun. Normal. Normal. Edhe tash pauza për një duhan. Penolim. Qa edhe tash për fund. Okej, tash ti për momentin ardhëm prap në galeri se e kalon Sigi Kiri në galeri. Po. Tash si Sigi kam hyp Kiri ta dhe direkt në Kumanov. Direkt Kumanov. Së kom në nëllit. Kështu që qeka që ke për sot, Sigi, falemdejt shumë që ke orë. Respekte për ideje, falemdejt shumë. Veç për mu brut që ke orë, respekte shumë, bruta. Inshallah do këm prap në ere, bëjmë në vlog. Ja unë, a ne, në ashtë të dytë në Perizaj, ku për di. Bojmë, e shumë me bojmë i naj... Adhe dalim, së me. Naj kollab mirë. Adin, sot që kena dal, kena dal di qysh pa planifikum në ere, tjetër e këshim bo naj farë. Video e të fort, naj challenge, a naj sen. Tu që po, Sigi edhe hojnë, oj. Ke shofer pa asine, pa testiste, për që aton këtë nga shkejt. Po shofer pa testiste, femen. A kanë femna testiste? Po në që dija që ashtë e jo. Topa. Aha, shumë, testicle. Po dhe testicles. Okej, testicles. A i thua testicles, për të se mu, ej, adin që shpinon dhe jo mi qut, nuk jem të ditë se shajem të folj, brud. Kështu që po, që ka që ke për sot? Po ne, okej. Okej, së mbira, nësë të doni me pola video, si që kërë mësër me bo like, komentoni me nimi duaj, poshë në komente, bo ma një subscribe, shime në për video tjera, follow në trovo, ademi, knej, follow real Sigi,
Në Instagram e kom ademiknej, në trova ademiknej. Follow në Instagram të rinësi. Kështu që thanks shumë Sombera që keni këshirë që të video ju du shumë edhe. Otroja vjetër. Bye bye.